Shoqi me krye në tokë. Kjo është shteti jonë, kjo është shteti i Edi Ramës, kjo është shteti i Ramoviçit. Shteti i dudave. Shteti i kriminelave, shteti degeneratave. Shteti i degeneruar. Pra ata kene i tonë. Ashtë me operacion zemër? Po, i ka thonë, i ka thonë ati policit dje. Sa kanë ardhur 10 makina policie dhe ambulancë, nuk ka kenë nuk ka kenë të çut me kenë. Jo, mos e sena popull, na. Nuk kena popull. Na llogarisim për njerëz na më valla. Njerëz na llogarisim për njerëz na. Na se na njerëz na. Ditë kena marrë sot. Që merë shu rrugën ai? Për që? Për që merë shu rrugën? Atë herë më. Po ta kërkojmë të sjellë. Urdhëri zoti Xhakabat. Ne to To është, to është një protest paqësore. Shqipe policinë, si me si me kanë Izrael Palestinë.